Tashmë është zyrtare. Komuniteti musliman shqiptar është kundër sovranitetit të urdhrit të Bektashive. Dhe jo vetëm, ata mendojnë që është një rrezik për stabilitetin e vendit, elementi i cilës është dhe bashkëtesa fetare. Mbetet për tu parë se si sekti më paqësor fetar, ai sa askush nuk i kishte më parë në konsiderat, dhe kjo është një temë vetë për diskutim lidhur me diskriminimin e tyre edhe pas vitit 90, do të prish harmoninë fetare. Por në një shenjë që në fakt tensionet ekzistojnë, sot pas dite për balti komuniteti ati musliman u zhvillua një protest nga një grup shoqatash. Por protesta ishte kundër shtetit Bektashi, kundër pranisën në kryetarit këmëshës në vizitën e presidentit Israelit Herzog në mes të një luftën në Gaza, si dhe kundër gulenizmit, i cili vazhdon të ti pranishëm në radhët e komunitetit musliman. Pra u desh, ky provokim e Tiranës nga New York u për të zbuluar një çështje serioze, se që prej vitit 1967, kur regjimi komunist shembi kisha dhe xhamia, ne po përjetojmë sot ndoshta ndërhyrjen më serioze të shtetit shqiptar, të elementëve politik, por dhe elementëve tjerë subversiv në punët e fesë. Është kjo situata më e tensionuar që për vitin 1996, ku përveç krizës së të gjashtëve, qeveria e parë e Sali Berishës tentoi të përzinte nga Shqipëria kryepeshkopin grek, të asaj që vetë quhej apo vetë quhet akoma, si kisha autoqefale shqiptare. Dhe me qëra fjala, askush nuk flet më prej gati 30 vjetësh për këtë temë. Kryepeshkopi Anastas po shkon 100 vjeç, dhe me thënë të drejtën, nuk është se në këto 3 dekada statusi i tij diplomatik është vënë në diskutim, apo të ketë rrezikuar harmoninë fetare në Shqipëri. Atëherë mos vallë gjithçka po përdoret politikisht. Dhe këtu nuk e kam fjalën thjesht vetëm për Edi Ramën, e kam fjalën edhe për reagimet e KMSH-s, e kam dhe për heshtjen ndaj autoqefalisë, e kam për çdo veprim apo jo veprim, për çdo protest, reagim apo anashkalim, i cili synon me ose pa dashje të dëmtojë harmoninë tonë fetare dhe ta shndërrojë atë në rastin më të mirë, në një balancë delikate që mund të prishet në rastin më të parë, pa pyetur se sa paqëtor janë Bektashit, se sa të moderuar janë muslimanët dhe sa të kulturuar janë krishterët shqiptarë. Për këtë të flasim sot. Sigla. Mirë se vini në Real Story. Sot kam kënaqësinë të kem në program profesor Plum Xhufin, historian, diplomat. Më mbrëmë, profesor, faleminderit shumë. Kënaqësi. Dhe njohë si shkëlqyer i këtyre tezave, por më tepër dhe Bektashi apo profesor. Me kështu. Në origjinë. Po, në origjinë. Imam Ylli Gura, ish mufti i Tiranës. Më mbrëmë Ylli, faleminderit shumë. Kënaqësi të kem në program. Faleminderit mirë ndim Prok Çupi i ndjeshëm në çështjet sensitive politike dhe ato fetare. Më mbrëmë Çupi. Faleminderit. Po do doja fillimisht lidhesha me gazetaren ton Gerda Vasku, e cila gjendet pranë komunitetit musliman shqiptar atje ku disa minuta më herët u zhvillua një protestë me motive të trefishta apo jo Gerda? Pra ishin tre tezat kryesore të protestuesve, nuk kuptoheshin me kë i kishin, nuk duket sikur e kishin me të gjithë, me qeverinë, me komunitetin, por edhe me element të caktuar subversiv brenda tij. Mirëmbrëma Stokol, atëherë sikur e theksove edhe ti, ka qenë një protestë që tre arsye që kanë sjell besimtarët musliman, të cilët i përkasin në fakt dhe janë të angazhuar pranë disa shoqatave islame që veprojnë në vendin tonë. Jo në emrin tim ishte slogani i kësaj proteste që u zhvillua mbrëmjen e pasdites së sotme, që nisi rreth orës 17:30 dhe u mbyll pak para orës 19:00. Ishte një protestë me pjesëmarrje jo të lartë, por sikur e theksova edhe më herët, ishin tre motive që i bën bashkë protestuesit për të protestuar për para komunitetit musliman të Shqipërisë. Është një protest që ata e vazhdojnë prej disa muajsh në fakt për të mbështetur Palestinën në konfliktin me Gazën, por gjithashtu në pasdites së sotme ishin dhe dy arsye shtesë. Besimtarët musliman që janë të angazhuar në shoqata të ndryshme islame në vendin tonë kanë kundërshtuar propozimin, pra idenë e propozuar për krijimin e një shteti Bektashi në vendin tonë. Gjithashtu ata u vendosën për para komunitetit musliman këtë pasdite për të kundërshtuar në fakt atë që ndodhi disa ditë më parë në datën 12 shtator, ku nën kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë u takua me presidentin izraelit i cili ndodhej në vendin tonë në një vizitë zyrtare. Megjithatë, dua ta theksoj se fokusi më kryesor i kësaj proteste ka qenë pikërisht krijimi i shtetit
bektashi brenda territorit të shtetit shqiptar. Kanë qenë disa pjesëmarrës se cili kanë mbajtur fjalimet e tyre përpara protestuesve dhe kanë qenë fokusi kryesor pra kanë qenë sulmet ndaj kësaj ideje të propozuar duke cilësuar si një tradhti kombëtare krijimin e shteti brenda shtetit shqiptar. Nga mesazhet e tyre shumica e mesazheve janë adresuar drejt kreut të bektashive Haxhi Dede Edmond Brahimaj duke cilësuar si një vegër dhe mash të Izrael lidhve, madje sulmet kanë qenë tepër të rënda për babamondin kreun e Bektashimit, duke e akuzuar gjithashtu se ai përdorte qetë për të strehuar ushtar izraelit. Pra fokusi i kësaj proteste ka qenë pikërisht krijimi i shtetit të sovran Bektashi, një ide e hedhur në fundjavë nga kryeministri që sigurisht ka trazuar mbar opinionin publik. Gerda, të faleminderit shumë, ishte gazetarja Gerda Vasku, e cila kanë ndjekur deri në minutën e fundit këtë protest. Ajo që të habit, Ylli Odren, të nisa me ty, pasi ne bashkë kemi shenë funeralin e gazetarëve të pranë Francë, pranë është Charlie Hebdo, ju keni shenë aty edhe në shoqërinë e baba mondit. Po, pa tete. Dhe, sigurisht, a ishte evenimenti në atë moment të tensionuar të Parisit dhe të mbarë Europës, për shkak të ekzekutimeve të atyre gazetarëve të tjerë, cilët gjithsesi nuk ishin qenë ata shumë të kursyer në fjalët e tyre ndaj fesë islame, megjithatë prania ju të treve e mbaj mend që u kthyen evenimentin kryesor. Në postoj vëmendjen e gjithë, nuk e kishte vëmendje leadership votor, por e kishte vëmendje tek ju. Dhe ndërkohë dëgjojmë këto akuza ndaj kreut të kryeqyshatës botërore. Dhe kam dëgjuar profesor Pascal Milon, në fakt, që ka folur djem duke në një televizion shqiptar i cili fliste që dhe baba mund, në fakt, ka patur një reagim shumë tash për të ambasadës turke disa muaj më parë dhe akuzonte pikërisht për themi lidhje me Izraelin. Dhe duket sikur po duash ka një element përbashkët, një martesë përbashkët protesta e sotme. Gazën, elementet në Shqipëri që janë pro Izraelit, elementet Shqipëri që janë pro gulenizmit dhe elementet Shqipëri që janë pro një sekti paqëtorë si që janë Bektashit, i cili shumë shpejt pritet kthehet në një urdhër themi zyrtar, sovran, me tiparet modeste të një shteti, le të themi. Duke që ka një element përbashkët që e litë të treja. Në fakt, ajo që ka rritë ajsa ndoqa nga protesta e sotme e shoqërisë civile, sigurisht, në linjë muslimane, mësë shumë t'i ka qenë, si kundur në mos gaboj, disa dhjetra protesta nga tetori vjeqëm, më tepër për çështjen e Palestinës, dhe dyta për grupimin okult gulenist. E sigurisht, dhe ndërsa tërthorazi, pjesa e Izraelit, më tepër fokusimi ka qenë për arsyen, sepse nën kryetari i komunitetit, ose komitetit, në mendimin tim, u takua dhe vetëm aji me presidentin Izraelit dhe babamondi, sigurisht, po pjesa atyri ishte për pjesën e komunitetit musliman, ndërkoh që në eventet tila dhe në takimet tila, kortezit tila, pra presidenta apo kryeministat të vendeve cilë dhe qoftë në Perëndim apo dhe vendet tjera mike, kur ka qënë dhe është kërkuar prezenca e komunitetet ka qënë që gjithë, si kur se përmendë, faleminderit dhe për ato, është një moment krenarie, do në falmër pa modestin të leshikusit dhe abëcës, por krenarie në emër të popullë qiptar, jo të tonën personal, që baba mondi, qoftë indjeri kandruarjet i sapës, dhe përfajsu si i kishës ortodoxe, Andon Merdani, dhe se ka qënë në këtë takimi presidentin Izraelit, Herzog, vetëm në nënkryetari komunitet Alon Bica dhe kryegjysh i cili pa tjetër ka drejtën përfaqësimit për institucionet vet, aq më tepër që është dhe kryegjyshat botërore, pra një status, një dimension përtej Republikës apo vendit tonë, dhe nuk kanë qenë, jo vetëm titullare, por nuk kanë qenë asë ndonjë përfaqësues, qoftë nga kisha katolike, pra bashkëlezit tanë katolike, apo dhe nga kisha ortodokse. Është shumë do me thënëse, apo fletë shumë qka. Që prania tyre ka qënë e përzjedhur, pra ka qënë e qëllimshme. Për komunitetin, unë ju garantoj, musliman. Ndërsa për baba mondin, kam konsiderat e mija në rafshin qofë personal, po qofë dhe institucional, dhe sigurisht ka dhe vlerësimin dhe të shmimin dhe
gjykimin e vet për takimet me nivel lidar qo president e tjerë, po akuzat që dëgjuam që ka strehuar ushtari izraelit në Teshet. Kjo është e tepërt, nuk besoj, nuk kurse si. Nuk ka lidhje kjo, por revolta dhe për mua me drejt e një pjesë të shoqërisë civile, pra shoqata muslimane, sikurse e preku dhe gazetaria, ka qenë drejt për drejt me takimin, me pse në takimit të nënkryetarit komunitetit. Pra një farë mënyre, e kanë quajtur hipokrizi, në momentin që komuniteti pra akuzon Babamondin apo Bektashit se do prishin atyre pra rrjedha e këtyre pak ditëve nga data 12 në mos gaboj kur ka dalë kryeministri Rama apo kur doli artikulli në prestigjioze New York Times. Fundja. Okej, pra në mes një diçka 10 ditësh, mos gaboj, diçka të tillë, mos më pak. Pra me të drejtë këta qytetarë shoqërisë civile dhe të them dhe këtë ndjes, por më duhet ta them para shqiptarëve se jemi spari shqiptar dhe pastaj zgjedhim besimet tona respektive. Unë ndjehem në dhimbje që komuniteti musliman në gjithë, ju e përmendit në një spektër tjetër, në gjithë historikën e tij, nga koha e pavarësisë dhe këtej, është momenti i parë që dilet protestohet apo ka rënë në një gjendje të tillë sa kaotike dhe shumë problematike. Përfaqësimi. Kjo është përfaqësimi i cili cënohet nga influenca politike, cënohet nga element tjerë. Pse ndodh kjo? Sepse me thonë vërtetën, në mund të transmitoj pak minuta, pasi ta mbaroj Shqipërinë, të transmitoj një intervistë që ne kemi marrë në kryetari tjetër të KMSH-s, i cili përdor një terminologji që në gjuhën e përfaqësuesve të komunitetit musliman unë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Pra flet për përçarje fetare, pra Baba Mondi, kur të bëhet kryetar shteti, do e përçarje këtë vënd, do përçarje mundi vitë. Pra le temi, ka një retorik e cila nuk ka qënë më parë. Pra le temi, ose ta temi troqë, krerët katolik, edhe për shkakt historikut, ka një temi, ka një ngarkes, temi ndaj regjimit komunist, ndaj të shkurës, pasi prifësërit janë persekutuar, janë vrarë, janë pushkatuar, janë torturuar. Pra, deri diku ata ka një tonalitet politik që i lexohet dukshëm. Ndërko, ortodoksët kanë pasur tonalitetet e tjera për shkak të situatës me Greqinë dhe influencës të tyre mbi autoshefalinë e kishës ortodokse shqiptare. Muslimanët shqiptarë, për jashto vrasin e të ndjerit, sekretarit përgjithshëm, para gati 20 e më shumë se 20 vjetësh. Përveç asaj ngjarje, asnjëherë nuk ka dalë në publik një retorik kaq e fortë e drejtë për drejtë tyre. Leprin në bark. Shqip dhe popullorëshe. Në ç'kuptim? Leprin në bark. Këta njerëz nuk kanë qenë në asnjë moment krejt e komunitetit tonë. Kryesia, po them, të jenë përfaqësues të vendit ku për momentin jetojnë. Pra të pjesës fetare, por edhe të vendit. Nuk mund të përfaqësoj unë në si titullar e komunitetit një profil saudit apo dhe ndonjë profil tjetër ku njënë qëfar. Jemi në Shqipëri, shoqëri shqiptare, një tradit shekullore e shoqëruar me një tjetër dimension krenarie për gjithë shqiptare, për komunë shqiptare, jo vetëm Shqipëri për tejë, Shqipëri e diasporën shqiptare, bashkëtesa fetare dhe këta njerëz, jam kurios tashmë të dëgjoj ato 2-3 fjalë. Ja tani. Bien në një retorik të tillë kaq ofenduese, fyese ndaj opinionit. Mi këtë e thoni ju, ajo që them unë duhet që është shumë agresive. Domethënë shumë e drejtë për drejtë, është shumë e drejtë për drejtë kundër një qeverie. Pra le të themi mbani qendrim që le ta quajm ka nuanca politike, po ta ndiejm çfarë ka thënë kryetari i komunitetit musliman shqiptar dhe doja më herë më pas reagimin e profesor Xhufit. Ta ndiejm pak. Krimi një shteti sovran të urdhrit të bektashinve mund të dëmtoj në mënyrë të pakthyeshme bashkëtesën fetare, simbolin e fort të Shqipërisë në botë. Akuza e fort vjen sërish nga komuniteti musliman i Shqipërisë, një ditë pasi ky komunitet lëshoi reagimin e parë kundër vendimit të qeverisë Rama. Në një intervistë për ABC News, nën kryetari i këtij komuniteti thotë se kjo nis do të dëmtoj tolerancën fetare në vend. Këto lloj hapash mund të jenë edhe hapat të cilat cënojnë bashkëtesën edhe harmoninë fetare ndër fetare këtu në vendin tonë, kështu që ne e shohim si një precedent që mund të jetë një precedent i rrezikshëm që rrezikon pikërisht të qetësi. Për këtë arsye e kemi ndjekur me shqetësim këtë çështje
dhe padyshim që do të vazhdojmë të ta ndjekim me vëmendjen maksimale edhe në vijim se si do të shkojë dhe çfarë informacione shtesë do të vim pra edhe në lidhje me këtë çështje. Sipas të dhënave zyrtare të regjistrimit të popullsisë, në Shqipëri ka rreth 115.000 besimtar bektashin, por për përfaqësuesit e komunitetit musliman, ata janë të vetmit që përfaqësojnë fen islame në vend. Edhe në termat cilat janë përmendur aty, pra do për të sjellë islamin e moderuar, islamin shqiptar, janë terma me të cilët komuniteti musliman i Shqipërisë ka dëshirojnë që të mos abuzohet dhe të mos përdoren. Pra është një islam i vetëm dhe institucioni i vetëm i cili përfaqëson dhe përcjell mesazhin e islamit është komuniteti musliman i Shqipërisë. Të gjitha tentativat e tjera janë tentativa apo precedent të rrezikshëm të cilët tentojnë që të minojnë pikërisht këtë bashkëtesë që kemi në vendin tonë. Ndryshe nga muslimanët, komunitetet e tjera fetare, përfshirë kishën ortodokse dhe katolike, kërkojnë më shumë informacion për idenë e krijimit të shtetit sovran të urdhrit të bektashinëve në Shqipëri, përpara se të dalin në përfundime. Ne kemi patur komunikime me komunitetet e tjera dhe padyshim ata janë akoma të paqartë se çfarë po ndodh dhe akoma kanë thënë që është akoma herët për të patur një qëndrim, pra për të qenë të qartë se çfarë dëshirohet që të bëhet në këtë gjë. Për këtë arsye ata kanë zgjedhur që në këtë moment deri në këtë moment të mos kenë një komunikim apo një qëndrim zyrtar. Kryegjyshata botërore funksionon si organizatë jo politike dhe jo shtetërore, por në një të ardhme në pjesën lindore të Tiranës do të ketë territorin, administratën dhe qeverinë. Shteti i ri që për nga sipërfaqja do të jetë ndoshta më i vogli në botë, por zhurma për të ende palindur vazhdon të jetë e madhe. Profesor Xhuvi, sigurisht një reagim i drejtë për drejtë nuk ka shime në gjunë, në kryetari del hapur, ndërkohë që deklarata ishte e pashtu e qartë, dhe dje po sot është akoma më e përforcuar. Pra, duken që të pak të drejtuesit janë të shqetësuar nga kjo çfarë po ndodhë. Dhe me thënë drejtën ka një pjesë të madhe të opinionit publik, i cili pavarësisht zhurmës të madhe, nuk e kupton përse po bëhet kjo zhurmë dhe pse komuniteti musliman shqiptar, drejtuesit, pra institucioni, po del kaq hapur kundër kësaj gjoje. Shiko, nuk është vetëm komuniteti musliman, por le të themi komuniteti që është më i përfshirë në këtë histori, komuniteti bektashi është i shqetësuar. Paktën me sa njohim, me sa kontakte ne kemi me kolegë. Janë shqetësuar nga kjo që po ndodh apo nga jehona e kësaj gjoje? Jo nga jehona, jo, janë të shqetësuar nga ky fakt, nga kjo gjë kretere, e cila në një farë kuptimi bie në kundërshtim, do të thosh edhe me traditën bektashiane. Ashtu a? Po. Përsa i përket komunitet musliman, mua më duke drejta i shqetësim, privatizimi i harmonisë fetare, me komunitet, unë jam bektashi, po them, si traditë familjare, nuk besoj, por respektoj të gjitha besimet. Edhe unë gjysëm. Bektashin të kanë rol pa dyshim shumë të rëndësishëm në luftrat për pavarësi nga Perandoria Osmane, në krimin e shtetit shqiptar, janë sakrifikuar për shtetin shqiptar, në mbrojtjen e pavarësis dhe të ilëris vëndit, kam parasysh dhe luftën e fundit, luftën e dytë botërore, nacional qërimtare, por as njëherë nuk i kanë dhënë një atribut të veçant vetës tyre bektashit. Do të kujtoj një rast këtu që në një mbledhje që u bë pas lirimit, më kujtohet nga leximet, e një dokumenti, Myslim Peza, që ka qenë i përkiste një tarikati, një sekti, do me thënë të bektashive, në mbledhjen e qeveris ka propozuar atere që leti hiqeshin një dy festa të islamit, që ishte Mirazhi dhe Berati më duket, dhe të festoj festa e shëngjergjit, një fest e krishterë, por që vjen nga paganizmi dhe ajo, edhe e thota, ja i thota e shpegon në mënyrë pagane, dhe thot, sepse, në ditën e shëngjerit, thot, njërzia gëzon që del gjallë nga dimri bashkë me baktin, ky është shpjegimi që jep, dhe të heqim një fest tonë, thot, edhe le të vëm, unë dukë shashtu dhe një elementi edhe erojnë tonë komtare keme me këta emër, kështu që rrinë dhe bugur. Pra, bektashin të janë të rezervuar,
ju e dini që këto tempujt e bektashive janë në vëndet larta, edhe bektashizmi isha apur në vëndet. Ka nuk si 5 ditë njëri, po? Jo, po është dhe konceptin e tyre, lidhemi, jemi ma afër ati lartë, po. Gjithë fuqishmi, të kuptonë, dhe nuk ngatërojemi me gjëra toksore, nuk ngatërojemi me pasurit, me probleme për të cilat ka tonë, pasur. Drejtuesit e Kryegjyshatës, por ka si Babamondi... Tani nuk është, thash gjë unë, Babamondi... është për këtë që përdojnë, se në fakt ne kemi kuptuar dje që në fakt kërkesa, pra nuk është një shpike e kryeministit. Ka ardhur një kërkesë nga Kryegjyshata, pra qeveria po i përgjigjet një kërkese që ka ardhur formalisht nga Kryegjyshata. Jo, ja, të thuhet hapur tani në këtë kushte unë nuk i vë gishtin asnjërit as tetë. Unë po flas në përgjithësi. Babamondi më duket bëri një krasim në intervistën e tij me shtetin e Vatikanit. E më duket fare foshnjore një krasim i tillë, në kushte të tjera, në kohë të tjera dhe me një shtet... Shteti Vatikanit është përfaqësues i një feje të tërë. S'ka rëndësi. Jo, një feje të tërë. Nga momenti që Vatikan, po themi kisha, katolike s'ishtë akoma, se një kishë ishte atërë. Flasim shekull e katërt të erës tonë. Dhe nga momenti që Konstantini i madhë, që ishte Joni dhe i, letë themi e dirama, i asaj kohë. Këto rëmuja gjithë janë tanë, gjithë. I dha, thuet që la me dokument, Vatikanit, ti ke Romën edhe privilegjet të tjera. E këpëton, edhe është mbajtur kisha katolike që ne e kemi pushtetin, po themi mondan, laik, kemi dhe pjesë mbushtetin, se na e ka dhenë perandori me një dekret të veçantë. Puna është, që një studiues i kohës rilindjes italiane, në shekullin e 16, ka bërë një studim një të tekst, dhe nëzori që është fals, që është dokument fals. Pra, si shtet për e aspektit fetar, Vatikani si shtet, po themi, laik, ka lidur me një dokument fals, dhe kjo që këtu filluan problemet pasaj. Dhe Vatikani ka qenë se li e shenjë të themi, ka qenë ta pas shumë probleme në ratë parë me zotërinë të italian, feudalët rreth e rrotull Romës edhe pasaj se u zgjerua shteti Vatikanit, të cilët pretendonin që ishin tokat e tyre, që është tokash. Se dhe këtu do jepet, parashikojt të jepet një, nuk e di, një në Tiranë, edhe me sigurit do këtë probleme prona, shtazën. Ebe të bulton, ajo puna kudës, nuk është se ka penges të ebe dhe sot, profesor. Tani, që mos të zgjas mua betin me këtë, nuk po e zgjas, po të them dhe këtë gje. Arsye që kisha katolike u largua nga kisha originale, kisha e vjetër, që ishte për të marfrit, që merej me shpirtin vetëm, me qështet shpirtërore, dhe qezarit lejan i qezarit atë, ndërkoj që papët filluan dalin me shpatë në dorë, u dhiqni në ushtri, dhe kurse adilin do të thrisin në ushtrit, francez, spanyol, gjerman, anjuin, të gjithë kanë shkelur aty. Dhe i thriste Vatikani, dhe shteti italian u kryua, afërsisht si që u kryua mneve, vetëm prej kësaj, do më thënë që Italia ngeli për qarë, sepse Vatikani për të ruajtur ato pronat e ti, të cilat i zgjeroj, shkoj deri në Bolonja afer, e kupton edhe në juk, shkoj deri afer në Puljes, për të ruajtur ato thristet huajt, ata vinin me qef, e kupton, vinin me qef, se zinin dhe atë merin a i copet dhe ta të tyre. Tani, kjo është, Tani, unë po e kapë në aspektin... Përshirit më qesharake, po. A, është për, ja, e the bukur, e ka thënë një kriminel, Karl Marx që e i krimineli, në një studim historik që është i shkëllqyrë, a i thotë njarit dhe personajet historik, në këtë jetë përshirit e ndyërë. Herën e parë si tragedi, herën e dytë në formën e komedisë. Tani, mua më duket kjo situatë. Unë jam i bindur po, por nuk është thjesht komedi, kjo do kaloj këshu, në qofë se do insistohet për këta, jo ka pasoja, dhe ajo pasoja e përqarjes... Pra, shkojnë dhe aty të përqarjes, ishtë akuzon nuk kretare? Pa tjetër, dhe unë nuk e di, ndryshe nga që mund të mendoni ju këtu, ose në një
kolegi panelit. Jo, un mendoj që ajo deklarata mua unë e prisja që kur doli ky problem, thashë si do reagoj komuniteti musliman. Po reaguan çdo ditë. Reaguan sepse tolerancën, kontributin për bashkëjetesën në radhë të parë e ka komuniteti musliman në Shqipëri, se bektashizmi u bë faktor në shekullin e 19. Ka ardhur që në shekullin e 17 ke neve që është përhapur, por në shekullin e 19, fillim të shekullit 19, e pasaj në shekullin e 20, është kthyer një faktor dhe thash për këto gjëra, për pavarësinë dhe krijimin e shtetit dhe mbrojtjen e shtetit shqiptar, jo për të krijuar një shtetin e vet. Bektashit janë të rezervuar dhe kam për gjithë panelin. Kur vjen puna tek harmonia fetare, e ruajnë njerëzit vet apo e ruajnë institucionet? Sepse për shembull pickime nga krerët e komuniteteve fetare me ngarkesa, le të themi politike, ka pasur në të shkuarën, ka pasur. Por kur ti thua prish harmoninë fetare, pra këtu jemi, Froku është katolik. Po. Zotria është musliman. Ju jeni bektashit dhe unë jam mes të dyve. Gjysmë nga profesorë, gjysmë nga ylli. Okay. Pra, le të themi, okay, ne mund të jemi, le të thuemi në thojza një panel pak më i kualifikuar. Ne duhet flasim si laikë, Sokol, patjetër. Ne jemi intelektual edhe zotria, ne flasim si laikë këtu. Pikërisht. Dhe prandaj mora të shembullin ton, pra për të sqaruar edhe njerëzit që nuk është fjala për ne. Por është fjala, a mundet kjo që të cunoj të shkojmë deri aty sa këtë lëvizje të tilla me ose pa dashje të cunojnë harmoninë fetare në Shqipëri? Frok. Shko, harmonia fetare, sepse ajo është cilin, për ne ajo është shenjë, harmonia fetare është shenjë. Cilën për të thënë vërtetën vjen mirë që e përdore fjalën harmonisë. Toleranca është një fjalë e keqe, është fjalë e keqe. Sepse kur thuaj tolerancë, kush toleron kë? Pra dikush po toleron kë dhe dikush po tregohet më i egër se dikush tjetër. Do të thotë që vim te ky polemika që bëhet tani për të kthyer tek juve, që për një deklaratë që ka kryer kryeministri në New York, tani diskutimi po hy në themel, do të thënë, po bën balancat, po vepeshorën, cili komunitet është më i mirë, cili është më i keq. Kjo është katastrofë, kjo është tragjedi. Kjo është rrezikshme. Kjo është rrezikshme, po është budallëk, është marrëzi. Sepse nëse këtu kemi të bëjmë me një deklaratë e kryeministrit, është deklaratë politike, nuk është deklaratë fetare. Është një deklaratë politike, është e kryer në New York dhe është e kryer në Organizatën e Kombeve Bashkuara. Vetëm ka një gjë, Frok, vetëm ka një gjë, Frok. Duke njohur sigurisht ti dhe unë dhe zoti Rama e di shumë çfarë është New York Times. New York Times nuk është gazetë e New York. New York Times është gazetë e qytetit ku ndodhen Kombet e Bashkuara, ku ndodhet pushteti financiar i botës dhe njihet jo formalisht sikur është qyteti i botës. Ti nuk mund ta lejosh New York Timesin të përdori një titull të tillë, që Shqipëria po planifikon një shtet të ri musliman brenda Tiranës. Pra nuk është një gafë që ti mund ta tolerosh. Pra ose ti e pranon në heshtje, ose ti e ke kërkuar në heshtje këtë titull. Dhe me thënë vërtetën nuk është një deklarim politik, sepse nuk e tha vetëm te New York Times. Nëse te New York Times zoti Rama dhe po e citoj, flet për urdhrin sovran të bektashive, në fjalimin e tij në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, që është kupola formale pushtetit botëror, zoti Rama foli pikrisht për një shtet sovran brenda Tiranës. Nuk e tha musliman, po tha shtet sovran brenda Tiranës. Pra, janë deklarime politike, po nuk janë deklarime politike që janë bërë tavolina e Kolballës apo të FFS-së. Po, pra, ja, këtë po përpiqesha të pra, të sa do. Ka dhënë përgjegjësinë e tij në paqartësinë që ka krijuar me këtë gjë. Mirë, po këtë po thoya. Ne jemi akoma ne nuk kemi lajm. E gjithë retorika po zhvillohet pa lajm. Kemi, nuk është lajm, nuk ka ndodhur gjë. Ka ndodhur një deklaratë. Deklarata nuk është do të deklarata, lajmi, pra do ta bëjmë, do të. Lajmi është jo çfarë dikush ka thënë se do ndodh ose se ka ndodhur, por çfarë ka ndodhur. Deri tani s'ka ndodhur gjë. Edhe këto gjëra që ndodhin tani sigurisht janë refleksione politike, janë refleksione nxitimi, janë refleksione padurimi etj etj. Por këtu nuk kemi akoma asgjë. Dhe po vim tek fjala state, tek fjala shtet. Po. Ne nuk dim akoma, dhe s'na e ka tha njëri, se do dim kur dim, qëfar është kjo? Qëfar është kjo shtet? A është shtet apo s'është, dhe pastaj qëfar forme ka kjo shtet? Po ja thënë se... E ka shpjeguar, e keni më duke deklaratën e babamondit, i cili
është përndar nga një adresë, më solli një kolegu im që i ka syt shqiponj më të porta se unë, i cili poshtë nën shkruaj. Pra, atë e mbaron te urdhri për Bektashi është rrem etj. Në fund fare thuaj, nuk do të jemi në komendet më tejshme. Për çdo gjë na kontaktoni në email. Dhe emaili, se s'dua ta nxjerrim me kolegut tim. Jo, mos e shohim. Ë? Nuk e shoh. Nuk e shoh, ka halle, jo nuk duhet. Shikojeni si është, emaili thot media@bektashistate.org. Pra, le të themi, duket që kjo është një gjë që është kërkuar nga kryegjyshata dhe duket që nuk është një bisedë që thjesht apo një fshashk që Zoti Rama e hedh rastësisht në New York dhe Kohët e Bashkuara. Pastaj, po këtë po e them, domethënë, për të ndërtuar një shtet në shumë të shkurt, po them që është një arkitekturë dhe një arkitekturë tmerrësisht e vështirë dhe tmerrësisht e studiuar dhe s'bëhet me një fjalë. Cila është forma e shtetit? Që është kjo shtet është, dhe më thënë, është shtet konstitucional, është shtet mbretror. E ka shpeguar, dhe tjetë nuk ka shpeguar. Nuk tjetë neutral, nuk të përzihemi në punte politikës. Në ato qështën ka defekte shumë të mëdha. Se atje thuhet që kjo do jetë shtet, por nuk përsaktohen elementet e shtetit. Po, do ketë një administratë formë qeverie, kryetësajt do tjetë baba dede, i radhë. Sot është, zoti Edmond Brahime. Do të ketë ushtri sekrete, do më dhe në polici sekrete, për së do ketë ushtri për i vërteti. Po jo, po mund ketë bankë, si shka Vatikani. Mund ketë bankë, shka Vatikani. Dakor, dakor. Po po këthejmi kjo harmonia fetare për cilët më pyet. Mund ketë prona, si shka urdi sovrani malë. Për të cilët më pyet dhe harmonia fetare, po, sigurisht dhe për këtë po insinuat. Për këtë po insinuat dhe pas taj në të shikojmë kur të kemi lajmë. E thashtë dhe pytja kërësore nuk është si dhe pse, pytja është sa. Sa. Dhe kjo është interesante se tek ne harmonia fetare ka një veçantit jashtë zakonshme në krasim edhe me kombet e tjerë. Se religionet në Shqipëri, po flasin për religionës, po flasin për sektet, po edhe sektet, janë pranuar nga njëri tjetëri. Janë pranuar që në themel. Do me thënë, asniherë katolikë, bje fjalla, kristianët, nuk kanë thënë se nuk e duam muslimanin të vi pranë meje. Dhe asniherë muslimanë nuk kanë thënë se nuk e duam kristianin të vi pranë meje. Dhe është shumë specifike kjo gjë. Do me thënë, është pranuar kjo gjë, është pranuar në themel. Dhe nuk e ka bërë politika këtë dhe nuk ka që bënë politika. Edhe sigur, e keni vënë re se një politikan që bënë akte kundër besimit fetar, falimenton. Nuk mund të ndërtoj këte. Por, ama, në këtë rast, nërë kaq të shpejt, ne përshikojmë që vetë komuniteti religjoz po bënë politikë. Në një manifestim atje, në fundit manifestohet për një gjë që është ala projekt politikë. Në një manifestim shumë të thjeshtë, atje ke një flamur të një shtetit huaj. Atje ke ca parulla që thuet se një kombë dhe një fejë ka vrar kash njërës në një fejë tjetër. Sigurisht janë lajme që ne i dëgjojmë për ditë. Po ke marrë nga rkesa politike, ke marrë nga rkesa politike të një bote që se nje, të një bote që thjeshtë të dëgjojmë, që ka ndodhur reprezalje dhe që, e partë për i kësaj, sigurisht që ka ndodhur, po, Në ndodh ka ndodh, pasaj se qa emri i vejmë, dikush mund i vejmë një emri, dikush një emri tjetë. Nuk kemi, kjo është realisht, është një abuzim, mbi atë që ti ke liri për të qenë, si me thënë, në harmoni fetare, për të qenë aktive, tjere, tjere. Ne po flasim për një aktivitet që ndodhë këtu. Dhe është aktivitet administrativ, nuk është administrativ. A është administrativ apo jo? Një nga dilemat e mëdha, ajo që tha Zoti Gjufi, mua mburin mendime, që Bektashit nuk kanë zgjedhur kur të ekspozohen. Nuk kanë zgjedhur kur të ekspozohen. Kanë qenë diskret. Atëre, për çfarë duhet filloj pompoziteti shtetëror? Me njerë frok, përgjështë të direktemi pas pak se debati s'ka filluar akoma. Mirë, rikëthejme dhe jere live program, po flasim kërkish për propozimin apo projektin që ka Qeveria Shqiptare për të lejuar krijimin e shtetit apo urdhit sovran të Bektashive, dhe që e më sakt shumë me terminologjin që e ka përdorur dhe kryeministri në intervistë e tij të New York Times, por sigurisht këtu është dilema e madhe e përdorimit që i bëhet fes për arsye politike. Shumë nga protesta sot,
ku duket që ka një influencë aktuar që vjen themi nga përtej Bosporit, për çështje të cilat Turqia është shqetësuar për gjylenizmin, është shqetësuar për qendrimin e Shqipërisë ndaj çështjes Palestinës, ku ajo ka një qendrim qartë, ndërkohë që Shqipëria dhe kryeministri Rama pritën presidentin Herzog të Izraelit, pikërisht në kulmin e një lufte të mirëfillit të cilat tashmë shtrihet në Liban, nga Palestina, pra nga Bregu Perëndimor, ka shkuar edhe në Liban, rrezikon, rrezikon pa gjithë rajonin edhe më gjerë. Po flasim për këtë lloj përdorimi politik me ose pa dashje që bëhet tyre tema dhe pasojat që ata mund të kenë në harmoninë fetare, ato për cilën shprehu shqetësim në kryetari i komunitetit. Profesor Xhufi, atëherë e dëgjuat pak Frogu ka një qasje tjetër ndaj kësaj që po ndodh. Jo, po këtë se masë ne nuk e filluam të merremi me histori dhe nuk e filluam me kushtetutën e Republikës Shqipërisë, e cila e ndalon në mënyrë absolute duke përcaktuar Shqipërinë një shtet sovran, një shtet unitar dhe të pandashëm, ti duhet ndryshosh kushtetutën tani. Apo jo? Që të lejosh ngritjen e një shteti, se e do ngritë me pashaport, se jam... Shteti ka në të ketë vetat, po? Jo, jo, e kanë thënë që do ketë pasaport, do ketë shërbime sekrete, mase shërbime sekrete, mase jam dakord dhe unë të ketë komuniteti musliman, sepse nuk e di shteti ka, s'ka shërbime sekrete, nuk jam i bindur që... Edhe unë kam dushimi dhe mjatë portë. Nuk shof që të kenë zbuluar e të bëjnë një shqyrë që është policia. Jo, shqyrë që janë shërbimet partnere, po... Po edhe partneret, po them edhe për gjërat për cilat duhet natyrisht duhet të ketë informacione dhe shërbimi sekret. Nuk më duket se e ka luajtur këtë rol. Kështu që ai do ketë atributet e një shteti, po e thash, nuk e thash kot atë të Vatikanit. Vatikani në fillim nuk kishte ushtrim, jo. Mori atë e zuri Romën. Ju i ndruhet. Por pastaj e krijoi dhe atë, pastaj krijoi dhe aleanca se do zihet me shtet, do zihet një herë me pronar të tokës, si ata themon, po bëj. Po, e ka pronë vetë. E banalizoi. Po do zgjeroj mërti se nuk mjafton ajo. Po do zgjeroj. Jo, ti të paktën në ato gjëra që janë tënd. Pra, kryeqyshara ka thënë që do të jetë aty ku është. Po. Që pronësinë ajo e ka. Po. Por kundërzi një pjesë është zënë ndërtimit pa leje pas 90-s. Pra nga 90 hektar, 27 hektar. Pra do i kërkoj këto tokat kushteti, këto tokat... Këto do të beten si shpronësime që çdo qytetar shqiptar, apo dhe institucionet fetare dhe tjera, aq sa mund të kenë marrë dhe si i kanë marrë. Por për shumë, dhe, se po të pyse ti njefë më mirë këto punë. Njësë nga e që tha, se ne flasim për një kryegjyshatë. Po. Një kryegjyshatë e cila deri më sot, ka qënë, bilen e tonim çfarë do të thonë kryeqyshata botërore, se nuk e dinim nuk. Po është ai që tha profesori do, ata kanë. Po nuk ishin informuar. Po prit. Ta një gjë. Nuk është se Bektashit ja ngelin në dorë. Nuk, po, bravo. Ngelin në dorë. Nuk po arama, momentin që ajo kthehet shtet. Momentin që ai kthehet institucion. Momentin që ajo do ketë qeverinë vet, do ketë pasaportat e veta, do ketë fondet e veta. Ase kjo është e rëndësishme, do ketë buxhetin e vet. Atëherë një Bektashiu nga Nasiria në Irak, nga Esfahani në Iran, nga Erbili në Kurdistanin Turk, mund të priti sekond se do vide unë të marë pjesë në këto zgjedhjet kur të zgjidhet kryegjyshi botëror. Dhe befas, dalim në një shtet i cili nuk është më vetëm shtet i shqiptarve, Bektashi. Po është i Bektashive në gjithë botën, dhe gjithë Bektashive në botën, befas, do e kthejnë vëmëndjen. Mund të ketë një pjesë vëmëndjes pozitive, që kthejnë dhe në pelegrinajë, dhe në turistike, të tjerë, por mund të njali dhe interesat tjera. Dhe këto interesat e tjera, sigurisht që potencialisht, jo vetëm rezikojnë harmonin fetar, kjo është e jona, po rezikojnë stabilitetin dhe komtar, them unë. Shtetin, rezikojnë shtetin. A janë menduar të gjitha këto gjëra? Në gjykimin tim, sepse ne më fal, se të të kujtoj një përvojë jo të mirë që ne kemi me komunitetin musliman. Ti e di ç'a hoqë që komuniteti me marrën kontroll 3 4 5 xhami dhe ca prej tyre janë akoma jashtë kontrollit brenda Tiranës sot. Ne nuk po flas në përrethe, se do të përmend rrethet e tjera, po përmend Tiranën, meqenëse unë jam Tiranës dhe banoj në Tiranë. Pra 3 4 xhami, cilat është shumë vështirë të futesh në kontroll. Po ka qenë pak. Dhe ishin rebele dhe nuk i kontrollonte as shteti. Dhe ishin ato që furnizonin dhe të tentuan të radikalizonin element saktuar dhe të qonin në betejat e famshme në Siria apo diku tjetër. Me ndodhani një shëndër e tillë e organizuar, e sistemuar, dhe që befas
Bektashit në ato vendet me cilën ne nuk kemi raporte shumë të drejta, do kënë drejta të pjesë të tyre. Vida unë këtu të kërkoj të marë pjesë të votimet në zgjedhjen e këti njeriu që në drejton e pra. Temi situata nuk është ka që thjeshtë. Le ta marim dhe nëse është dashamirë se nga anë shtetit shqiptar, po nuk është ka që thjeshtë. Ajo që në gjykimin tim, pra ndaj për pysu se ju dini më mirë. Opinioni publik. Ajo që është ndarëse dhe për fatin e mirë, kjo është një kërkes, nuk di sa parakoshme, apo sa komë rrë para, nga vetë kryegjyshata. Para rreth një viti. Ok, për të marrë një përgjegjësi. Por është folur dhe më herët që në vitin 2003-2004 për një mundësit. Një përgjegjësi me mbështetjen dhe të shtetit në këtë që po lançohet këto 10 ditë. Dhe të shtojmë dhe këtë. Kryegjyshata botërore bektashiane ka patur shqetësim të her pas hershëm nga ndërhyrjet e shërbimit sekret iranian. Disa janë bërë publike, ju jeni të mirë informuar, por për publikun po themi, dhe disa raste jo, dhe duke qenë për balë të realiteti, kryegjyshata sigurisht që për shumë arsye, qoftë burime njerëzore, qoftë dhe financiare, qoftë dhe të tjera, pse jo dhe teknologjike, është e pafuqishme. Duke parë këto të herë pas herë, sidomos... Pa, ju pëthoni që potencialisht shteti sovran, urdi sovran i përkëshive, të detyrohet të gjeneroj elementeve vetë brojtës, thoni ju. O, pa tjetër që, dhe ndërsa pjesa e krahasimit me Vatikanin, për mua është e tepër, ose ka qenë një lapsus, besoj, sepse është tjetër urdëri, po themi urdi Maltez, urdi sovran i Maltez, apo urdi Franceskan, dhe tjetër është, të më korrigjoj profesori, terminologjia shtetë. Urdrin Maltez e krijoi Vatikani, e krijoi me kryqëzata, dhe për të luftuar muslimanët. Më falë, Dani. Me këtë shmarë, urdri hospitalierve, kaloi urdri Maltës, i Shëngjergjit, të tjera, tjera, të gjitha, do janë krijesat, dhe për këtë arsye, lindi brënda kishës katolike, e shizme madhe. Ndarja e protestantëve, u krijuan protestantët, se protestantët i thoshe jeni larguar nga rrugë e Zotit. Ju mereni me ushtri, ju mereni me prona, ju mereni me... edhe me plaçka tjera, veç luftës, e kuptonë, sepse po kishin fëmi, papët. Po, e vërtet. Pse nuk ndodhtoj këte bektashit kjo gjë, që tani, unë po them, ka sjell një debat të brëndë, që me kuptonë. Ju e dini që se këti Bektashi ka disa tarikate, që tani është indar, jo më me këtë që është një hedhje poshte, një tradite Bektashiane gjene. E pa tjetër, nëse të të referohen fjeta gjene, jo shumë lartë. E kapi shumë mirë së koli atë, që ti do beshit gjithë botës tani, Bektashi të gjithë botës, ajo që formale që kishë, e linte në veri atë që të fute ja i tjetëri, a i detyroj dhe kishën katolike që të bëj marveshin e këtë. Për atë punë, a i kishë shumë qartë forcën që ka religioni. Edhe e kishe shumë priks, a i tentoj të tente komunizmë e religion vete, po kishe indjende dhe konkurencë, po kjo ideja e sigurisë kombëtare mua më shqetson për te këti debatit, do thoja unë qika absurd. Unë ndoj dhe nga ana kushtetuse, nuk është se përsa ko kjo mbetet, por është ajo që tash pak më herë, që momentin që ajo këthejet një shtetë sovran i bektashive, nuk është më, nuk janë më vetëm bektashi qiptarë. Tu nuk indalon do të më. Ata do vinë gjithë të dera e kryegjyshatas, do rëkojnë pashaportat e tyre, ti nuk mund tush, do të japë si që është deklarata. Do të japën pashaportat ne, dhe vetëm kryegjyshit dhe, si, po, ashtë. Edhe, shikovës, Sokol, edhe kur është ndërtuar, edhe kur është ndërtuar Vatikani. Jo, po sështë është shtetit dhe japër gjithë të rrasë me tu. Edhe kur është formatuar Vatikani, edhe kur është formatuar Monako, edhe kur është San Marino, edhe City States, është dhe provinca Seborg, ose aty si për kufi që pretendon që është shtetë në vete, po që nuk e një Italia. Kanë pasur arsye, si pas tyre. Praktikisht, Vatikani nuk është ndërtuar ashtu, është ndërtuar si qender katolicizmit në një qytetrim kristian, brënda një qytetrim kristian, si që është Europa. Dhe ka një kuptim, ka një vlerë. Dhe të gjitha ta që u shkëputën për i tyre, si me thënë Leseit, që u shkëputën nga PSE-a, thuj se nuk u bënë, nuk u njallë, ashtu mbetën të mën sekte të voglë atyre, pës kjo s'ka rënsirë. Nësi ka kjo që thoni ju, dhe më thëna
a ka rreziqe për të ardhmen e vendit? A ka, do të them, ju thoni për potencialisht, ose duhet të mendosh gjithë. Të duhet të mendosh gjithë. Gjithçka ekziston në këtë botë ka rrezik. Siç ka dobi, ka rrezik. Dakor se edhe bashkë me jetën lindë vdekja, po. Ne kemi se ne jemi në tunel. Ne jemi në tunel dhe nuk dimë asgjë. Po kush ta ka futur këtë tunel? Jo në tunel, në tunel. Tunel për këmb, tunel për Sazanin, në tunel për. Jo, jo, jo. Sazani është biznes. Marrveshje detit me në tunel, s'dim asgjë se ç'a bë. Po këto janë iniciativa, këto janë iniciativa dhe vepra qeveritare shtetërore, për të thënë vërtetën. Dhe palët merren publik, ha? Më thoni. Interes publik. Me interes publik. Pra janë shtetërore, ne nuk dimë, minimalisht ne si shtetë. Leta se mua, nuk jam shteti unë, apo jo? Para se të fillonte emisioni i Dashur Sokol, më bëri një pyetje si me humor. Pse katolikët nuk janë komuniteti katolik nuk është involvuar akoma, nuk është në këtë gjë. Po është më i madh. E bëm si humor, por në fakt, atë çfarë mendoj unë, realisht nuk jam. Atë çfarë mendoj unë, është se nuk e shikojnë vetën si faktor, nuk është faktor atje. Dhe është gjë e qytetëruar, e civilizuar, sa le ta themi edhe një gjë, të jemi pak më korrekt me të vërtetën. Le të më falni, katolicizmi në Shqipëri, fal. Katolicizmi nuk janë faktor. Dakor, nuk janë faktor. Katolicizmi është fe e koncentruar. Pra, ishat, pa famulit, varen, pasaj të varen nga tjere dhe gjithë varen nga papa. Pra, le temi, statusi tyre është status kuazi shtetëror. Po, dhe është shekullor. Dhe është shekullor. Pra, dhe më të në është... Pra, ndaj, ka rënë kisha katolike, nuk është puna vetëm në kone komunizmi, dhe në kone që kërë kryua shteti shqiptar, rënë në përplasje me shtetin, se përplasje shë interesa. Shtet me shtet. Po përplaseshin se shteti du donë, kemi tentativa të kryoj shteti. Apo jo, brënda ajo e mirditës, qa ishte? Po, Republika Mirditës. Po, ajo tjetëra në duke gjinë, qa që unë zinë nga Jugoslavët në veri. Edhe ajo, një tentativë. Ishte në mirditë. Mirditë, e thaj, përmëndit, mirditë. Edhe në duke gjinë, ka që në 26-ën, mas 5 vjetës, po, po. Pas 21-shit. Po, ka pas kryenlidhje në duka gjithë, që është nëzitur nga tuaj. Ato s'kanë qenë si iniciative kishës. Ja, ja. Pra ndaj, edhe kjo, ndarja... Për autonomi lokale. Më falë, Frok, ndarja që ndodhi e protestanizmit është për këtë se u bë ajo konferenca e farshme, që u tha që kujus regio, ejus religio, kush ka pushtetin të vëndi, a i do ketë edhe fen, sepse shteti i do t'i kontrolloj qytetarët e ti, t'i mbrojtët, po dhe t'i kontrolloj, e kupton, jo të varen nga diku jashtë. Kjo që kontradikta me protestanizmin. Protestanizm soli krimin e shtetit në Europë. Po, ajo që mua, letë në këto minutat fundit, edhe kjo e dënon, kjo e cënon, pa tjetër. Po, aso kohë ishte kur kisha ishe shtetë. Pra nuk ishte... Nuk ishte e ndarë nga shteti, si që është sot. Kisha ishte vetë shteti, me gjithë potencialet financiare, edhe ushtarake dhe ekonomike. Po ishte... Pra paraskizmës me protestanizmën. Ishte shtetë i cili njerë vare ke perandori Spanjës, njerë ke perandori Austrisë, njerë ke mbreti Francës, njerë ke... Po... banzhuinët francezë në filim, e të tjera, e të tjera, do me thënë, nuk ishte në një ushtri Vatikani që të bënde beteja e këtonë. Po, ama thristet huaj. Ama bëri ushtri më të madhe, bo dhe bëri kryzatat janë betejat më të mlaja, më të mlaja të kosa, për marën e Jeruzalemi, dhe më të përgjakshme. Po, pra, luftra globale. Po, luftra globale. Luftra globale të asaj kohë. Edhe për këtu kritikua dhe ju ndanë. Me gjithatë, unë kërshof fëtyrën e baba mondit, dhe kam vështirë të besoj që prapa fëtyrës baba mondit pëshjet një plan i ka që komplikuar për rëziqet i tash vetu, në? Po, kër e shoftur e bëhamonit, që tjeti plan ka që komplikuar... Ne duhet njësemi nga koncepti... Kjo është një iniciativ, letemi shumë të sinqert me vetën, kjo është iniciativ ndërkomtare, pa të shimë është me... Një toni që kam përshetet dhe nga jashtë. është me interesat, me interesat dhe me influenza, që tek ne dhe ne për ata, Po nuk duhet shqetësojme se mua kjo më shqetëson, më meni që futemi të fund të fes... Nuk do të thot se janë armisht ata që e për të gjithë. Më meni që futemi të fund të fes, është aje përmëndi profesori dhe me përgjithsin e vetë e tha vetë, nuk e tha shumë, për Republikë në Mirditës dhe Dukagjinit, që një anë kishë një interes të prishë e integritetit teritoriali Shqipëris
më shqetson ajo ana e Serbisë, mua kjo e mirëditës se ishte nga që ishte nga perëndimi është gjë tjetër. Po përpjekje të tilla për të përdorur fen, për të cilë situata caktuar, për fat keq ne kemi. Nuk kanë qenë të suksesshme, të gjitha kanë dështuar, por a rrezikojnë veprime të tilla që bëhen pa koordinuar, pa konsultuara, që nuk kanë transparencë të durë. Se unë them, unë si gazetar, unë jam i parimit transparencës. Momentin që ti je i sinqertë, thua, shikoj, unë kam këtë ide. Do ta bëj në këtë mënyrë. Kto do të jenë drejta tek ti urdhri sovran, po kto do të jenë edhe kufizimet? Patjetër. Pra ky është territori që ti e ke tëndin, e ke pronë tënde private, do e heqim këtë pllakën, do vim pllakën tjetër, po këtu fillon e këtu mbaron filmi. Pra, le të themi, ka sovranitet, po ka dhe sovranitet kufizuar. Ne presim që qeveritë tona të mbrojnë interesat e shtetit shqiptar. Dhe ka precedent kjo sjellje që slidhet me kryeministrin aktual. Ju i kujtohet që jo një herë, por në prezencën e kryeministrave, presidentëve tanë, edhe George Bushi ku erdhi këtu. Ju kujtohet? Po, kam qenë aty. Edhe tha, Shqipëria është një shtet islamik i moderuar. Nuk i tha kusht i thosh më fal, të pak të masi e tha atë, shikor, ne jemi me kushtetut, jemi shtet laik, nuk jemi shtet islamik. Po, tha të fjalin tjetër që na pëlqeu më shumë, që Kosova të jetë e pavarur. Ja falem atë, kjo edhe mund t'i thoj, kështu miqësisht duke pirë verë, gjatë drekës. Me të vërtetë ju keni drejtë, sepse këshilltar për sigurinë kombëtare, ka qenë një ish ambasador në Shqipëri. Nashti, Amerikan, ta vazhdoj dhe ta mbyll, shkoj në Izrael, një tjetër, që ishte i njëjti në fakt, që tjetër, dhe e qua në Jeruzalem, dhe në pranin e ti, a i bërin deklarat në mbrojtet Izraelit, shumë mirë, ka të drejtë ashtu, ka drejtë të dënojë, të godasë, armiqtë, etj. Dhe kryeministri Izraelit, që ishte në krah, e tha që Shqipëria është një vend islamik i moderuar dhe na solli shembull mu në para botës arabe. Tani këto unë e kuptoj që ata i shfrytëzojnë sepse kanë momentet e tyre politike. Ajo ngelet tani ty edhe më duket edhe New York Times si pyetjet që i kishte bërë një nga këto që ore do sillni atë dhe Ajatollahun, do bëni Ajatollah aty në dhe, po, pyetje që e tillë. Aq intereson Shqipëria, s'do thellohet në këto muhabete që bëjmë ne. Pra, ma pasojat janë për te, pyetjeve dhe në fund të fundit, pasojat janë tona tani. Një batut e fundit frok. Shko, jemi, vërtet, sincerisht, atë që ndjej, jemi në një moment kur duhet të besojmë, si shpo respektojmë besimet, edhe duhet të besojmë. Duhet të besojmë vetë, në ratë partë, bi atë që shteti ynë tenton të bëjë mirë për qytetarët e vetë. E para dhe dyta, duhet të besojmë një gjë që edhe të jemi sinqertë, se mos e shikojmë besimin fetarë të ndarë kretësisht nga shteti, se kjo është një parullë fake. Jo vetëm këtu tek ne, po kudo në botë, është kretë falsë. Dhe më thënë, shteti dhe feja ka një lidhje të jashtëzakonshme, sidomos shteti politik, flasë për shtetin politik. Ati janë zgjedhjet, ati janë votat, ati janë marrjet të dhënjet, etj. Dyta. Dhe treta, unë mendoj se pa një... Varet nga cila feja e shef, e? Nga jo feja që e shef ti po. Po, dikush tjetër më mundot, feja ime... Jo, e kemi... Feja ime është ka regula, ka regula tjerë. Si e që di komuniteti musliman, dje tha Kurani, praktikat profetike dhe kushtetuta e Shqipërisë. Jo vetëm, po dakor, po kushtetuta nuk mund të shkelet. Për këtë skap se të ketë njëri me rakë dhe skap se të ketë njëri me rakë se mund të kemi fatkesira për i përshkak të sejgje, fatkesira komtare. Sepse një shtetë që arrin, ka aqalat sa të ndërtoj një city state brendo shtetit, dhe më thënë ka kapacitetet e duhura për të mbrojtur qytetarët e vetë, pa dyshim. Nënkupton se ka kapacitetet, dhe du të qikojmë dhe nga sensi i kapacitetetve të vëndit. Dhe ajo që farë realisht desha të them, është se jemi në një situatë që du të shikojmë, cilat janë format, cilat janë mënyrat, atë do bëhet, asë do bëhet, se gjërat njësin dhe do bëhet. Dhe besoj se është shumë e shëndetshme të flasim... Mos ta përfundosi kampi e refugjatëve të gjatërit. Po, gjithë shka... Shiko, gjithë shka...
Ka ndosë sepse është një iniciativë shkretë pa njohur. Ata janë të përkohshëm. Është një iniciativë që nuk e përket. Është një iniciativë që realisht nuk e përket. Kundër afganët që nuk i përket ti shekullit, nuk i përket kësaj bote. Unë mendoj që, okay, mikpritja, toleranca etj. Në vetvete mund të ketë një ndër qëllimet e mira të kryeministit, por unë mendoj që ylli ky debati duhet të shërbejë një farë konsultimi pak më të gjera, po që qeveria duhet të bëjë për te kërkesat që ka bërë kryegjyshi botror, ato pastaj pse zoti Ibrahima ka dalë ndoshta për te petkut tradicional të Bektashiu dhe ka kërkuar diçka që për Bektashit, siç e thot profesor Xhufi, kanë gjallur shqetësim. Kjo është pastaj temë serioze për të diskutuar. Po them së pari me anën shtetërore, gjithë ky debat i madh tregon që ka patur nevojë për i konsultim. Në rrafshin, konsultimi për çdo, aq më tepër për një çështje të tillë të nxehtë. Sigurisht që ishte dy herë nevojshëm, por do të kemi parasysh diçka që shqiptarët janë dëshmitar në këto vite të disa daljeve avangard të kryeministrit, të cilat për të thënë atë që është e drejtë, kanë qenë pozitive në raport me marketimin e Shqipërisë. Ne jemi kom i vogël, nuk është faj, por është një vërtetë që duhet pranohet. Janë shifra. Patjetër, dhe me një gjeografi aq sa jemi, të cunguar prej 1913-s, dhe ky marketim i ka shërbyer imazhit tonë ndërkombëtar. Pa shtuar, unë jam qoftë në aspektin e përgjegjësisë publike, po edhe si qytetar shqiptar, unë fjalëvjet ndjej dhimbje sa herë që, sidomos jashtë, në Perëndim, që vajtja e 150 viktimave në Siri e ka zhgërryer edhe nxirr imazhin gjithë shqiptar aq shumë sa që është duhet vetëm një lëvizje, po them, e llojit janarit 2015 apo diçka që të mund të apo shkëj, si kjo apo si kjo e fundit, kjo pra, e fundit me damkën e ju jeni njerëz apo një popull që prodhoni terrorist. Ndërsa ajo që thotë Demek, nën kryetari Islami Moderuar. Shiko, atë është peshqesh nga grupimi Gülenit. Pas 2001-shit, mos hym në gjë politikë, ju e dini mirë, dhe zoti Çubi dhe profesor Xhufi, që pas 2001-shit kjo ishte shtegu më i mirë, më i shpejt dhe më i duhur për të hyrë dhe për të ndërhyrë dhe për të kapur institucionin e muslimanëve në Shqipëri. Muslimanët në Shqipëri përmes grupimit Gülen. Çka? Që Islami që vjen nga Gjiri Persik, nga gjiri, kryesisht nga mbretëria e Saudisë, është radikal, është në ekstrem, është kujtun çfarë, ndërsa ne nga Turqia, apo po them kjo e Bosforit, jemi më të moderuar, jemi më afër laikes, jemi perëndimi e kështu. Pra ajo termin nuk kam se shqetësor ata, sepse është një peshqesh për fatin e keq, që në fakt, në shqiptarët nuk kemi patë dhe nuk kemi nevoj, kujtojmë kohën e Hafiz Koçit për mos shkuar në kohët e 1923, kër ishte kryetar senatit Vebi Dibra, apo koha e Dom Nikol Kaçorit, apo dhe për të ardhët e kë vlezit Bektashi, Dut Karbunara, pra këta janë firmtarë të ati shteti që sot jo pak gjak është derdhur, dhe se këta të gjithë këto figura, ishin pra për dhe prodhuan, këta e prodhuan këto që ne sot e shpalosim me drejt, aq shumë edhe media e përcjell është për të vlerësuar kjo, bashkëtesën. Pari se profesor Çupi tha edhe harmoni, po më them bashkëtesën, dhe pyetë diçka në fillim dhe nuk i dham dot përgjigje, që kjo nuk është një imponim apo diktim edhe nga vetë institucionet, aq më tepër kur ato nuk e përfaqësojnë dejisisht, kjo është e shoqërisë tonë. Okej, okay, është vendi. Pra nuk e është fati mirë, nuk e cënojnë dot drejtuesit pa e përkohshëm. Xhuvi fjalë. Tani kur një kollovi e tillë ekziston edhe mes ne, të katër që jemi këtu, le pastaj poshtë. Unë mendoj që po sikur të kaloj të receptohet edhe për te kufive të Shqipërisë, kjo që ka lindur sot, që dhe mund të thellohet nëse do materializohet, me siguri do ketë debatet forta. Ja, po ta them. Se edhe në Kosovë ka ato të Maqedonisë Veriut, besoj që kanë probleme me kryegjyshatën. Ka përshtypje dhe mirë pra ja, ka përshtypje ha. Teja, më duket edhe teja e Detroitit ka mund një përshtypje në Michigan dhe ata kanë probleme me njohjen e drejtimit kryegjyshatës. Atëherë ne hapim një konflikt, po themi pan shqiptar, vështirë se shtrihemi edhe për tej. Por unë dhe shof edhe me Turqinë. Tani, Turqinë e shpallë vëndë me cilin ke mardhënje strategike. Edhe unë kam qëndër ataj që kam bështetur. Dhe e ke, realisht. Pa avarësisht, dhe kam dhënë
ndim, ata janë gjendur të parët dhe duhet ja u dim për falemnderit. Me thënë vërtetën. Me thënë të vërtetën. Mua s'më pëlqen që ka një president që është. Ajo është çështje tjetër pastaj. Mirë, po ai sot është, nëse është marrëdhëniet me shtetet janë duhen parë seriozisht. Mm-hmm. Nuk shifen me mua, jam unë sot dhe ai është. Do të thotë që është shqetësuar nga kjo lëvizje. Po pa një konsultim kështu informal nuk mund të bëj nga reagimet që shohë unë. Jo, edhe protesta e sot me tregon. Po jo këtu, mër, jo, ka pas dhe ka shkruajtur edhe gazeta turke që kuptohet dhe aty. Jo, hyrjeti ishte çiku kujdesshëm, dhe ishte i ftohtë. Edhe duhet pasur kip kujdes edhe kjo tani se këtu ti e vë vendin tënd në një skakier të nxehtë kush s'ket të bësh. Me Greqin i ke raportet. Me Greqin i ke si i ke. Po, me Serbin i ke të kurzuar për shkak situatës Kosovë. Shiko, nuk është për ta kaluar kështu lehtë, se thash ka dhe precedent që ka ndodhur më përpara dhe duhet shumë seriozisht duhet parë në radh të parë nga kryeministri që i merr këtë iniciativë, ai ka ide dhe unë si edhe këtu, edhe besoj janë shumë intelektual me cilët jemi admirojnë punët e mira që janë bërë, kanë ndryshuar e të tjerë, po ka dhe gjëra pasaj që si punë e lopës që i thonë. Në fund fare? E në fund i jepë një shkelme dhe... Këtë është pasë shtetin e Bektashit. Profesor Gjuj, falim deri që më shekënesi shumë, duke isha program shpesoj, duke kemë sëri shumë shpejt. Falim deri të dhe gura e shekënesi si gjithmonë. Qupi, që jemi së shpejti. Rezistori këthet nesër në orë 21, nëse nuk shpalet në një shtet tjetër i pavarë, dhe plasim për shtetin e rëndë Sali Berishit, cili nesër në spak përballet realisht me fillimin e procesit të gjyqësor. Fundin nuk e dim akoma. Shihemi nesër në orën 8. Dhe atëherë nga Sokol Balla, natë mirë. Unë ndjehem në dhimbje që komuniteti musliman gjithë historikun e tij, nga koha e pavarësisë së këtij, është momenti i parë që dilet protestohet apo ka rënë në një gjendje të tillë sa kaotike dhe shumë problematike. Nuk është vetëm komuniteti musliman, por le të themi komuniteti që është më i përfshirë në këtë histori, komuniteti Bektashi është i shqetësuar. Tek ne harmonia fetare ka një veçantë të jashtëzakonshme në krahasim edhe me kombet e tjera. Bektashinët kanë rol padyshim shumë të rëndësishëm në luftrat për pavarësi nga Perandoria Osmane, në krimin e shtetit shqiptar, janë sakrifikuar për shtetin shqiptar. Po asnjëherë nuk i kanë dhënë një atribut të veçantë vetes tyre Bektashit. Përveç asaj ngjarje, asnjëherë nuk ka dalë në publik një retorik kaq e fortë e drejtë për drejtë tyre. Shqip dhe popullorëshe. Në çkuptim. Lepri në bark. Këta njerëz nuk kanë qenë në asnjë moment të jenë përfaqësues të vendit ku për momentin jetojnë. Shumë specifike kjo gjë. Domethënë është pranuar kjo gjë, është pranuar në themel dhe nuk e ka bërë politika këtë dhe nuk ka që bën politika. Ka thënë një kriminal Karl Marx quhej, i kriminali, në një studim historik që është i shkëlqyer, ai thotë ngjarjet dhe personazhet historik në këtë jetë përsëriten dy herë. Herën e parë si tragjedi, herën e dytë në formën e komedisë.